Ajo që po ndodh në Ukrainë si rezultati I agresionit rus nuk është vetëm një histori horrorësh dhe shkatrimi që do të ngelet gjatë në memorien kolektive të atij kombi. Pasojat ekonomiko-sociale të atij konflikti po ndjehen në çdo cep të botës për shkak të pozicionit të veçantë që këto dy vende zënë në sigurinë ushqimore botërore. Ukraina është quajtur hambari I botës dhe bashkë me Rusinë përbëjnë rreth 30% të eksportit ndërkombëtar të grurit, 20% të misrit, 20% të elbit dhe më shumë se 60% të farës së lulet diellit. Rusia gjithashtu bashkë me Bielorusinë, e cila është një bashkëpunëtor në pushtimin e Ukrainës, përbëjnë dhe 40% të eksporteve botërore të fertilizantëve. Eksporti këtyre produkteve nga ana e Ukrainës zhvillohej pothuajse ekskluzivisht nëpërmjet porteve të saj në detin e zi, të cilët ose janë të pushtuara ose janë në një bllokadë detare nga ana e flotës ushtarake ruse, duke e bërë të pamundur furnizimin e tregut ndërkombëtar dhe si pasojë edhe rritjen marrëmendëse të çmimeve. Aktualisht, sipas Ukrainës, në depot e saj janë të bllokuara rreth 22 milion tonë grur, I cili nuk mund të eksportohet si pasojë e pushtimit rus. Por ajo që është më shqetësuese lidhet me faktin e shpërngulis së detyruar apo angazhimin në mbrojtje të territorit të 10 ramirave fermerëve, që nëse lufta do të vazhdojë edhe për shumë kohë, rrezikojnë të mos kthehen, duke vënë në pikpyetje sezonin e ardhshëm të mbjelljeve, me pasoja katastrofale për sigurinë ushqimore të qindra milionave personave në mbar globin. Shqipëria sigurisht nuk është dhe nuk do të jetë e imunizuar nga pasojat e këtij shoku të çmimeve dhe kjo ndjet tashmë në kostat e shportit të produkteve bazë me tendencë për keqësimi. Duke parë gjeografinë e importeve të drithrave, kuptohet se sa e lehtë është e rrezikuar siguria jonë ushqimore. Në vend të parë në vitin 2021, si shteti prej të cilit Shqipëria importonte më shumë drithra, ishte Rusia, që zinte rreth 41.2% të totalit në vlerë dhe rreth 45.5% në peshë, nga 39.1% në vlerë që zinte në 2020-ën apo 43.2% në peshë. Në vend të dytë ndjek Serbia me rreth 36.2% të totalit të importeve në peshë, Franca me 3.5% dhe Ukraina me rreth 2.93%. Pra, këto katër shtete zënë rreth 88% të totalit të importeve të drithrave në vendin tonë. Si rezultate dhe I rolit aktiv që ka luajtur në OKB, si antare e përkohshme Këshillit të Sigurimit me anë të projekt rezolutave që ndënojnë agresionin rus ndaj Ukrainës, Shqipëria është bërë pjesë e listës së shteteve jo mike ndaj të cilëve Moska ka ndërprerë ndër të tjera eksportin e drithrave. Në periudha fatshkurtër, mundësia më e mirë për Shqipërinë për të zëvendësuar importet ruse është Serbia, pasi Ukraina nuk mund të eksportojë dhe India si prodhuesja e dytë më e madhe e grurit ka pezulluar eksportin për arsye të sigurisë ushqimore të popullsisë së vet, duke patur parasysh rritjen e pakontrolluar të çmimeve në tregjet botërore. Gjasat janë që konflikti Rusi-Ukrainë nuk do të zgjidhet shpejt, duke vënë në rrezik sigurinë ushqimore në mbar arenën ndërkombëtare për shumë vite në vijim. Kështu që qeveria shqiptare ndoshta duhet të angazhohet në një planifikim afatgjatë të përmbushjes së nevojave me anë të stimulimit të prodhimit të brendshëm të drithërave. Subvencionimi I karburanteve dhe I fertilizantëve do të ishte hapi I parë, por një nga politikat me rezultat mbase të menjëhershëm në rritjen e prodhimit vendas do të ishte edhe garantimi I shtetit ndaj fermerëve për blerjen e kuotave të caktuara të këtyre produkteve, nëse këta të fundit nuk do të arrinin të shisnin në treg. Nga njëra anë, fermeri do të kishte sigurinë dhe rrjedhimisht incentivin e kultivimit të këtyre kulturave bujqësore. Nga ana tjetër, Shqipëria do të bëhej më autosuficiente dhe qeveria do të kishte mundësi, me anë të blerjes së produkteve të pashitura, të krijonte edhe një rezervë strategjike për drithrat duke imunizuar tregun e brendshëm nga shoku I çmimeve në vitet e ardhshme dhe duke eliminuar ankthin e një krize ushqimore, të cilën jemi duke e përfituar të gjithë në këto kohra të vështira. Sekretari I përgjithshëm I OKB-s Antonio Guterres, në 18 maj ka paralajmëruar se lufta në Ukrainë ka ndihmuar në nxitjen e një krize globale ushqimore që mund të zgjasë me vite nëse nuk kontrollohet. Është momenti që qeveria shqiptare të marrë masa proaktive në stimulimin e prodhimit të brendshëm dhe krijimin e një rezerve strategjike.